Familia mbretërore në Ethe, gazetari zbulon çfarë pritet të rrëfej princi Harry në librin e ri. Së fundmi thuhet se antarët e familjes janë shumë të nervozuar dhe i druhen faktit se çfarë do të rrëfej princi Harry në dokumentarin e ri. Tom Bower, i cili shkroi Hakmarja, Meghan Harry dhe lufta midis Windsor, shprehet se libri i ardhshëm i dukës dhe Sussex është një bomb me sahat. U raportua se Harry ka bërë kërkesë për të rishikuar librin pas dekjes së mbretëreshës Elizabeth II muajin e kaluar, duke dashur të heqë ose minimizojë atë që ai shkroi për mbretin Charles III, mbretëreshën Consort, Camilla, princin William dhe Kate Middleton. Por Bower nuk mendon se kjo mund të ndodhë. Unë mendoj se të gjithë e din se suceset nuk mund të ndryshojnë librin në asnjë mënyrë, mendoj ai. A mund të bëjmë më të keqë, sepse për ndryshe nuk do të kishin shitje. Kujtimet e Harry të planifikuar fillimisht për publikimin, të planifikuar fillimisht në nëntor tashmë janë shtyr deri në vitin ardhshëm. Bower thot se libri mund të dalë gjatë Pashkëve dhe do të përfshi në të një kapitull mbi funeralin e mbretëreshës dhe do të ketë vetëm më shumë materiale rreth mënyrës se si ata u shpërfillën dhe gjithë pjesa tjetër e sulmeve kundër familjes mbretërore shtoi ai. Shumë ekspert mbretëror kanë thënë se Charles, 73 vjeç, po pret që t'u jap titullin princ dhe princesh familjarëve të Harry dhe Meghan, Archie 3 dhe Lilibet 1, derisa të planifikohen projektet e ndryshme mediatike të çiftit. Page 6 raportoi se Duka dhe Dukesha kanë dashur gjithmonë të rieditojnë serialin të cilin Netflix kishte shpresuar ta transmetonte në dhjetor pas sezonit të 5 të The Crown në 9 nëntor. Redaktime të tilla mund të shtyjnë publikimin e tij deri më vonë në 2023-in, tha një burim. Harry dhe Meghan u martuan në 2018-ën dhe dhanë dorëheqjen nga detyrat e tyre mbretërore më pak se 2 vjet më vonë, mes pretendimeve se ish aktoria dhe fëmija i tyre i parë u përballën me paragjykime racore dhe se ajo kishte menduar për vetvrasje ndërsa ishte ende shtatzan.